Erdan Prishtin me pyta Albin Kurtin se si u duk takimi i soqëm i Christian Miskovski dhe Arben Tarabari. Unë nuk do ta preferoja kur farë opcionit të tilë, sepse është në dëmë të shqiptarë. E takuam Glau Konjufcën. Deri dje kanë firë Albin Kurti, Albin Kurti e sot. Erdan Prishtin me pyta Albin Kurtin se si u duk takimi i soqëm i Christian Miskovski dhe Arben Tarabari dhe andjehet ai i trahtuar. Albin, ata të trahtuan. Deri dje thirën Albin Kurti, Albin Kurti, e sot el shumë bajrakun. Sot po thrasin Christian, Christian. Tani Albin, si do ja bëjmë? Me koordinim, a pa koordinim? Në vend që të takonim Albinin, e takuam Glau Konjufcën. Pasi që nuk arritëm që të marim deklaratë nga Albin Kurti. Glau Konjufcë i ka bërë thirrje Arben Tarabari që të më shpejtoj. Dhe ka deklaruar se çdo mbështetje për Gordan Asiljanovska Dafkovën është mbështetje anti-shqiptare dhe çdo bashkëpunim me VMRO të PMN-n, Glau Konjufca e ka cilësuar si anti-shqiptare. Një vetëm kursot Arben Tarabari i vendit është taku me Miskovskin e VMRO-s. Deri dje kanë thirë Albin Kurti, Albin Kurti e sot. Nuk qenë kam informuar për këtë takim, mirë po të besoj që duke e supozu që është e vërtet, atëherë që ka me thonë, mirë po sa i kam po one personalisht ato konceptet politike që i ka zhvillu edhe kjo i harrova emrin kandidata për presidente Gordana Dafkova, Siljanovska Dafkova, Siljanovska ishte e mbukët, ato janë shumë koncepte anti-shqiptare, ka një dyshim do më për populatën shqiptare atje dhe për të drejtët e saj. Unë jam shumë kundër këtyre koncepteve, unë do të isha kundër çfarë do le të themi mbështetje të çfarë do shqiptari për koncepte të tilla. Për arsye se unë i kom dëgjuar ato me vëmendje. Janë është një koncept anti-shqiptar që e kanë shpjeguar vetë kjo kandidati. Unë nuk do ta preferoja kur farë opcionit të tillë, sepse është në dëm të shqiptarëve. Faleminderit shumë, respekt.